Qeveria zotohet të mos e kthejë Shqipërinë në një streh për refugjatët e huaj, duke mohuar kështu edhe mediat britanike, që referuar zyrtarët e tyre, thonë se në vendin tonë do të krijohet një kamp për emigrantët. Por kuvendi i Shqipërisë nuk është e bindur se kjo është e vërtet. Shkak në Komisionin e Sigurisë Kombëtare, u bë një marrëveshje që ministri i Brendshëm ka sjellë për miratim, ku flitet se Shqipëria dhe Anglia, përveç pranimit të shtetasve respektiv, mund të strehojnë përkohësisht edhe shtetas të vendeve të treta. Shqipëria në këtë rast, ose vendet palë të kësaj marrëveshje, marrin përsipër të krijojnë facilitetet vetëm për pjesën e tranzitit. Pa marë për sipër që të mbajtë dhe atë vajtjen deri në destinacione se garancin që këta shtetas do të shkojnë në vendin e origjinës e merë pala të cilin e ka iniciuar operacionin. Pra për depozitimin e këtyre individve refugjat, fatkeq, por jo shqiptar në territorin e Republikës Shqipërisë, qoftë për ti depozituar, qoftë edhe në funksion të procesit të tranzitimit. Për këtë është dhënë sqarim shterues nga Kryeministri i Republikës Shqipërisë, Ministri i Jashtëm i Republikës Shqipërisë, ambasadori shqiptar në Britaninë e Madhe, Ministri i Drejtësisë i Republikës Shqipërisë, që nuk ka asnjë marrëveshje, asnjë diskutim. Sqarimet e Ministrisë së Brendshme nuk i shuajnë dyshimet e ngritura dhe mohimet politike të qeveritarëve nuk përputhen me shtigjet që lë të hapura marrëveshja me shkrim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.